Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek vizita e fundit që kreu në Prishtinë një delegacion i nivelit shumë të lartë. Bëhet fjalë për të dërguarin amerikan për çështjet e Ballkanit perëndimor Gabriel Escobar dhe për të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Ata takuan gjatë dy ditëve të fundit në Prishtinë thuajse të gjithë spektrin politik, sigurisht kryeministrin dhe presidentin. Në fokus ka qenë dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Sot, në këtë emision, do të analizojmë perspektivën këndvështrimin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, njërës prej forcave kryesore politike në vënd. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Gjakova të jetë kryetari i Bashkisë Gjakovës, por njëkohësisht nën kryetari i parë i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zoti Adrian Gjini. Zoti Gjini, ju falenderoj sinqerisht që jeni në lidhje direkte. Faleminderit për ju, Franco. Zoti Gjini, ju morët pjesë vetë duke shoqëruar së bashku me ish-ministrin Selim Selimi, kryetarin e partisë suaj, gjatë bisedimeve që patët me dy emisarët e rëndësishëm ndërkombëtar. Pyetja ime e parë është, cila është ndjesia juaj personale, pasi e di që nuk mund shkoj më thellë në pyetje? Po, faleminderit shumë. Duhet me thonë që në Kosovë po krijohet një ndjenjë mirë të gjitha forcat politike, patjetër edhe te Aleanca, se ka një involvim të qartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, bashkë me Unionin Evropian, në definimin e hapave të tjerë në dialog dhe në arritjen e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Ka qenë qartë për një kohë gjatë tani që pa një bashkëpunim të tillë transatlantik, ka qenë zërë me mri dhe një marveshje. Edhe dje, edhe nga zoti Escobar dhe nga zoti Lajçak, është konfirmuar se marveshja duhet të arrihet, se është një momentum të për i rëndësishëm, edhe në mardhonjë transatlantike, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Unionin Evropian, por edhe në Kosovë dhe po besojmë edhe në Serbi. Kornizat e dialogut në të ardhmen besoj që po afrohen, po definohen gradualisht, edhe ato korniza do të shërbejnë edhe për arritjen e marrëveshjes, për cilat do detaje që mund dalin në periudhën e ardhshme, po besojmë jo të gjatë, po besojmë që këtë vit do të kemi lëvizje serioze në këtë drejtim. Pra, me sa po kuptoj, zoti Gjini, nga ajo bisedë ju dolët me një ndjesi vërtet pozitive për sa i përket përkushtimit dhe seriozitetit që kanë emisarët e të dyja pjesëve të spektrit pro-perëndimor për sa i përket gjetjes së një zgjidhje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Pas një dilem, edhe nga zoti Escobar dhe nga zoti Lajçak, është në qartë që është moment të për më rëndësi edhe se duhet të ecim para në këtë drejtim, pas një dilemë po. Zoti Gjini, në mesajin e ti në faqen personale në Facebook, kryetari partisë suaj Ramush Haradinaj u shpre. Kërkohet një marveshje gjithë përfshirëse, pra këndvështrimi juaj, marveshje gjithë përfshirëse, ligjërisht e obligushme, që kulmon në njohje reciproke, në kufit ekzistues dhe respekton rendin kushtetues të Kosovës. Mos është kjo një kërkes maksimaliste e juaja dhe kur theme juaja, jo vetëm për AAK-n, po për të gjithë spektrin politik në Kosovë? Jo, as pak jo, unë po besoj që edhe kornizat e bisedimeve do të afrohen atë pjesë, paka shumë. Ajo që quajmë korniz është të përcaktohen qartë kushtet në cilat do të gjendet zgjidhja, dhe po besojmë që kushti i parë tani më është tepër i qartë për gjithë, që kufit e Kosovës nuk mund të ndryshojnë, mos të harrojmë se kjo është edhe një pjesë e shkoqitur e parimeve të grupit të kontaktit të para shumë viteve, në cilat gjitha fuqitë kryesore evropiane dhe botërore janë pajtuar dhe pajtuar dhe Kosova. Në njëtën kohë, definitivisht që nuk mund të ketë cenim të rendit kushtetues të Kosovës, nuk mund të ketë krijim të rrethanave në cilat qeverisja në Kosovë do t'jetë e komplikuar edhe nëse mund të them ashtu me probleme gjatë gjithë rrugës vetë,
Dhe këto janë kornizime normale për cilat besoj se gjithë pajtohen. Zoti Gjini, ju personalisht, pasi kam lexuar shumë për dalje tuaja publike për sa i përket çështjes së dialogut, ju personalisht jeni shprehur. Në këtë situatë, Kosovës i duhet një platformë në dialog, sigurisht, pa prekur kufit e shtetëror dhe funksionalitetin e shtetit. Pjesët e tjera janë më të lehta për tu zgjidhur. Pyetja ime është, ju si opozit, keni njohuri për sa i përket platformës me të cilën kryeministri Kurti si përgjegjës për dialogun mes Kosovës dhe Serbis ka në lidhje me fazat e arshme të negociatave që pas kësaj vizite nuk duhet jetë shumë largë? Të them drejten, unë personalisht nuk e kam do një informat dhe besoj që pak njerëz në Kosovë kanë informatat qarta se cila mund tjetë platforma e qeverisë për këto bisedime. Në fakt, ndoshta nuk mund të adim edhe a ka platform, por si do qoftë vetë rrethonat që po krijuan, ato për cilat folim pak minuta ma përpara, për një impenjim serioz të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Unionit Evropian në këtë fazë të bisedimeve, atyre duhet të ketë. Si do tjetë, cilat do tjenë elementet kryesore të një platforme të tilë, si do të krijuat ajo platformë, mbetet shihet në ditët dhe një javë dhe në muaj që vijin, nuk besoj se do të marim shumë muaj si Kosovë dhe Kontiarën, dhe nuk do duhet mërnim shumë muaj, për shkak se rrethonat jenë tila, dhe në ka një hapje te për interesantin mardhënjë ndërkomtare për qështën e Kosovës. Por, po e them edhe njëherë, nuk mund t'i di detajet se qa përmendon qeveria për momentin, ka pas një mbyllje dhe në komunikim të qeverisë të Kosovës, por po besoj që edhe kryeministri Kurti, edhe kryenegociatori dhe gjithë tjerët e kanë qartë se në periudhën e ardhshme jo të gjatë, po mendoj gjatë këtij viti, Kosova duhet të jetë gati, definitivisht që i takon qeverisë që t'i kryejë këto obligime, por kur bëhet fjalë për të ardhmen e vendit, sigurisht, unë po besoj se të gjithë njerëzit dhe të gjithë forcat politike kanë interes të jashtëzakonshëm për këtë çështje, nuk është interes vetëm politik. Sakt. Në të njëjtën kohë, ne nuk kemi kurfar dëshire që t'i bëjmë dëm qeverisë sonë, edhe në të njëjtën kohë t'i bëjmë dëm Kosovës, më thonë Alianca nuk e sheh veten kështu, mirë po duhet me përsëritë edhe njëherë që është obligimi i qeverisë që të dalë me platformë dhe me zgjidhje. Zoti Gjini, mua më ka tërhequr personalisht vëmendjen letra që sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken vetëm disa ditë më parë i dërgoi kryeministrit Kurti, e cila ishte si pararoje ardhjes së dy emisarëve. Dhe doja të shkupusja një pasazh prej tij për të marrë mendimin tuaj. Ai thot zotit Kurti, duhet t'i mbështesni zotimet paraprake të Kosovës duke shmangur veprimet apo retorikën që rrit tensionet, duke u angazhuar në negociata me fokusin, kreativitetin dhe urgjencën e kërkuar? Po besoj që pjesa e parë e këtij paragrafi që lexuat ju e rikujton, ndoshta është e nevojshme, ndoshta nuk është e nevojshme, po e rikujton edhe Kosovën, po ndoshta edhe vende tjera të rajonit, se proceset nuk mund të sillen në zero dhe të nisin nga fillimi sa herë që ndrohen qeveritë. Shtetet sovrane marrin obligime edhe vendimet e qeverive dhe të parlamenteve para ose një palë ose para dy palë zgjedhjeve, definitivisht që duhet mirën parasysh dhe janë obligative për shkak se kontinuiteti i shtetit vazhdon. Kontinuiteti i vendimeve dhe obligimeve vazhdon edhe nuk mund ndodhë që sa herë të kemi zgjedhjet gjitha proceset të sillen në zero. Këto e shoh si pjesë të parë të mesazhit, ndërsa pjesën e dytë e shoh si një thirrje serioze për me u marrë seriozisht me këtë temë. Pra ato që prapë folim bashkë para 2 ose 3 minutave, që qeveria duhet të merë obligim që të angazhohet për gjetjen e zgjidhjeve kreative, pa tjetër, kushtetuese, pa tjetër, po duhet të kuptojmë që jemi në fazën cilën
duhet të shfrytëzojmë gjitha resurset tona, qeveria duhet të shfrytëzojë gjitha resurset e veta. Pra zoti Kurti duhet ta ketë kuptuar nëpërmjet kësaj letre që nuk është prioriteti tet dialogu, apo jo? Po mendoj që e ka kuptu më herët, po edhe tash, nuk kom dilem që e ka kuptu letra, nuk kom dilem pjesën dhe kom pare dilem. Zoti Gjini, një nga elementet më të ndjeshme të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe në, me faktorin ndërkombëtar, sigurisht edhe në aksin mes Kosovës dhe Serbisë, ka qenë çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Gabriel Escobar u shpre, asociacioni nuk cënon sovranitetin e Kosovës. Kjo duhet jetë një marveshje e pranuar si nga Kosova, ashtu dhe nga Serbia. Dhe shton, Shtetet e Bashkuara nuk diktojnë as përmbajtjen dhe as kompetencat e këtij asociacioni. Ka shumë modele që lejojnë bashkërenditje më të mirë lokale pa pushtet ekzekutiv. E keni dhe ju këtë përshtypje që tashmë kjo çështje, e cila është stërzgjatur pafundësisht në debate politike, parlamentare, por edhe në opinionin publik, që ka marrë një trend pozitiv për zgjidhje, pra që duhet një asociacion, duhet, por jo me kompetenca ekzekutive. Pa tjetër, edhe kjo është ajo pjesa e kornizimit të ecjes për parën dialog dhe të ecjes së Kosovës. Tani, ajo që mund të thuhet poster është që Kosova nuk guxon të lejoj që rendi kushtetues edhe funksionaliteti i shtetit të cenohet. Do të thotë ne nuk guxojmë që të krijojmë aranzhime të tilla territoriale, jo territoriale, ligjore, ku çfarë do qoftë, cilat në të ardhmen e bojnë qeverisin e Kosovës shumë të vështirë ose të pamundur. Arsyeja logjike për këtë është se Kosova duhet të funksionoj si shtet që t'ju shërbej qytetarëve të vetë sa më mirë edhe t'jetë një aktor i vlefshëm në arenën ndërkombëtare. Këto janë qëllimet dhe nëse qeverisja në Kosovë komplikohet ose bëhet pothuajse e pamundur, atëherë Kosova nuk mund t'ju shërbej as qytetarëve të vetë e as nuk mund t'jetë një aktor i vlefshëm në arenën ndërkombëtare. Tani, duke i thënë këto, mund të japim epitetet çfarë do qoftë e asociacionit, me kompetenca ekzekutive, pa kompetenca ekzekutive, me derivim të pushtetit prej komunave, e tjera, tjera. Dhe më thënë, tani këto janë terminologi cilat ne mund t'i përdorim në Kosovë, edhe po përdorim për një kohë gjatë, po besoj që kornizimi i tillë, që Kosova duhet të mbetet shtet funksional, që ta ketë një qeveri funksionale, një parlament funksional niveli nacional, që ti ketë komunat, cilat i kryjnë punë të veta, si në aspekt kushtetues, edhe që lidhja mes komunave, cila nuk e cenon funksionimin e shtetit dhe nuk e cenon funksionimin e komunave, është krejt në rregull për ne. Çfarë emra i vëmë atyre aranzhimeve, duhet të shohim bashkë në të ardhmen një negociata. Por po mendoj që edhe zoti Escobar e ka thënë qartë, po edhe zoti Lajçak e ka përmend ditëve të fundit që askush nuk dëshiron që në Kosovë të krijojë një Bosnjë të re. Ka tjetër, për shkak se e dim që është kompliku jeta institucionale në Bosnë te i masës, edhe gjithë kanë nëzirë mësim për atyre aranzhimeve, ne duhet të shojmë detajet, por edhe njëherë, por përsëris, që absolutisht që duhet pajtohem, edhe është mesaj jashtëzakon që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes emisarit Escobar, që në Kosovë duhet ketë shtetë që funksionon. Me gjitha të, zoti Gjini, ajo që ka të bëm për shtypje është që pala tjetër në dialog, pra Serbia, e cila është një aktor shumë i rëndësishëm për zgjidhjen përfundimtare të mosmarveshjeve me Kosovën dhe njohjen reciproke, e ka shprehur në mënyrë kategorike. Është asociacioni, ka thënë presidenti Aleksandar Vučić, tema kryesore e parë që duhet të diskutohet në çdo negociat. Është asociacioni, ata i kanë dhënë emër, asociacioni është përdorur edhe në Kosovë, edhe në dokumente të ndryshme, po edhe në narracion të përditshëm. Çfarë është asociacioni, si do të jetë asociacioni, cili do të jetë statuti i tij, a do të mrim deri aty, ka shumë pyetje të cilat duhet të zgjidhen me dialog. Ndjenja po besojë gjithë politikanëve në Kosovë është që Serbia më tepër po provon që ta ketë një asociacion të komunave me shumicë serbe në Kosovë, cilin ndoshta do të provojë që ta përdorë në të ardhmen që
t'ja komplikoj jetën institucionale Kosovës, po shprehem ashtu. Askush në Kosovë nuk insiston që serbët e Kosovës nuk duhet t'i gëzojnë drejtat e veta. Të gjitha drejtat që u takojnë, edhe drejta kolektive cilat ai kanë nëpër komunat e veta, në komunitetet e veta, të kishës ortodokse serbe, por këto nuk janë diskutabile fare në Kosovë. Diskutabile është çfarë do aranzhimi i cili mundet me komplikuar jetën institucionale. E di që po përsëris disa herë. Jo, është e vërtetë. Mundet me qenë pakës monotone. Mirë po, ndjenja jonë është që Serbia nuk niset prej motivit të pastër të ekskluzivisht të përmirësimit të jetës së qytetarëve serbë të Kosovës, por ka edhe synime tjera cilat për ne nuk janë legjitime. Zoti Gjini, vitin e kaluar, pra në shkurt të vitit të kaluar, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Biden, i ka dërguar një letër presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, dhe pak më vonë i ka dërguar një tjetër letër presidentes së Kosovës, zonjës Vjosa Osmani. E ndërsa presidentit Vučić, Joe Biden, i kërkon dialog për njohjen reciproke, të shprehur për njohjen e ndërsjellë, të shprehur shprehimisht, presidentes Osmani dhe klasës politike në Kosovë i kërkon kompromise të vështira. Mbas kësaj vizite të këtyre dy emisarve të lartë, në optikën tuaj, cilat mund të jenë këto kompromise të vështira që duhet të përballoj dhe të pranoj Kosova për njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë? Ju si e shihni këtë raport? Po besoj që çardo aranzhimi i cili zgjon kontraverza ose për cilin ka mendime të ndryshme konsiderohet për vendet si kompromis, nganjëherë i vështirë, nganjëherë jo i vështirë. Unë po besoj që këto janë kushte rrethanore në cilat edhe dërgohen letrat, po baza ose esenca ose thelbi i asaj që vjen nga presidenti Biden dhe nga administrata Biden edhe nga letra e sekretarit Blinken që lexuat, por edhe tani nga emisari Escobar, është që ky proces duhet të përfundoj me njohje reciproke, me pranim të Kosovës në gjithë mekanizma ndërkombëtar, në cilë duhet të jetë, edhe vendosje të marrëdhënieve të atilla që do të krijojnë mundësi bashkëpunimi edhe në mes Kosovës edhe Serbisë në një të ardhme, po shpresoj jo të largët. Çfarë do zgjidhje tjetër, është komplikim edhe rajonal, edhe për Kosovën, edhe për Serbinë, mos të harrojmë që shumë shpejt edhe Serbia dhe Kosova dhe Mali i Zi dhe gjitha vendet e rajonit do të jenë në një fazë të re. Ajo fazë do të jetë faza ndoshta pa ndonjë vonesë tepër të madhe integrimit të Ballkanit në Unionin Evropian. Është një proces i pashmangshëm, sa do të zgjat ne nuk mund ta dim, varet kryesisht prej nesh, po edhe për i rrethonave në Unionin Evropian, mirë po ajo fazë po vjen. Pas stabilizimit marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ajo do të mbetet si fazë, edhe çështja e ombrellës sigurisë, për cilën Kosova nuk ka dilema, synon të jetë antari NATO-s, gjitha vendet tjera synojnë, por po Serbisë, e cila në këtë fazë, ndoshta ka disa dilema, por nuk mund të dim se çka do të ndodhë në vitet që vijnë. Kështu që unë e shoh si thelbë insistimin që të ketë marrëveshje në mes Kosovës dhe Serbisë për njohje reciproke, për stabilizim të marrëdhënieve ose për krijim të kushteve për marrëdhënie të mira në vitet dhe dekadat që vijnë. E përmendëm pak më herët letrën që sekretari Blinken i dërgoi kryeministrit Kurti, u ndoja të shkëpusja dhe një tjetër pasazh, pasi gjykoi që është i rëndësishëm. Blinken i shkruan Kurtit: "Ju inkurajoj të arrini marrëveshje për energjinë elektrike në veri dhe për personat e pagjetur." Dhe shton: "Është në interes të Kosovës që këto çështje të zgjidhen, pasi çojnë në një zgjidhje kompromisi në planin afatshkurtër dhe që mund të shërbejnë si bazë për progresin e mëtejshëm drejt normalizimit gjithëpërfshirës." Zoti Gjini, ja u bëra këtë citim sepse nga eksperjenca dyvjeçare e diskutimit në këto emisione, mua më shkrijuar përshtypje që së fundi klasa politike në Kosovë nuk pranon diskutime dytësore në negociata, por kërkon të gjej zgjidhjen përfundimtare në dialog me Serbinë dhe më pas
t'i zgjidhi çështjet e tjera, nëse mund të shprehem kështu, dytësore. Ju, si e shihni këtë mesazh të sekretarit Blinken, i cili kërkon të kundërtën? Unë po besoj që prap ajo që e tham në fillim, që nuk nisin as proceset ndërshtetërore, as proceset tjera, nuk nisin gjithmonë me ndrim qeverisë prej zeros, është pjesë e kësaj që po e shohun. Për shembull, ka një marrëveshje për energjinë, gjatë kohës së kryeministrit Haradinaj, Kosova e ka arritur pavarësimin energjetik, është vënë në funksion linja 400 kV me Serbinë. Do të rrethonat energjetike në Kosovë, sa i përket energjisë elektrike po flas, jo për gazin. Po, saktë. Janë ndryshe. Mirë po, ka marrëveshje e cila është arritur në Bruksel për energjinë në veri. Pjesë të asaj marrëveshje janë themelimi një operatori atje i cili do të luajë rolin e distribuesit edhe mbledhësit, në detajet të marrëveshjes. Edhe po besoj që sekretari Blinken nuk po kërkon rrotullim të situatës, mirë po ne nuk mund ta ngrijmë, po besoj unë që mendon sekretari Blinken, kështu paktën po e lexoj unë, për shkak se ka marrëveshje të arritura, të cilat nuk e cenojnë marrëveshjen përfundimtare, edhe të cilat mund të rregullohen. Mos harroni se ne në Kosovë kemi një situatë në të cilën energjia elektrike në veri nuk paguhet prej konsumatorëve, ato e paguajnë qeveria prej buxhetit të Kosovës, dhe një prej mënyrave për të arritur deri aty është që të shihen modalitetet e asaj marrëveshje. Drejtën më thonë nuk i di të gjitha modalitetet e marrëveshjes për energjinë e veri, mirë po mendoj që nuk kishte qenë keq që qeveria e Kosovës në këtë fazë edhe njëherë ta eksplorojë atë marrëveshje dhe ta shohë se cilat janë mundësitë që disa pjesë ose e plot të implementohet, në mënyrë që ne të mos e cenojmë buxhetin ton, edhe konsumatorët në veri të Kosovës, që janë konsumatorët të Kosovës, hyjnë në rrjetin e pagesave. Unë kështu e shoh këtë pjesë, mundet më ndodhë që janë edhe kërkesa për dhënien e mesazheve pozitive, disa mesazheve pozitive. Krijimin e një klime. Edhe nga Serbia dhe nga Kosova. Zoti Gjini, por ju, unë e përmenda dhe në hyrje të këtij emisioni, përveç se jeni nënkryetari i parë i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, drejtoni dhe Bashkinë e Rëndësishme të Gjakovës, ku fatkeqësisht gjatë periudhës së konfliktit të armatosur ka patur shumë të zhdukur dhe të pagjetur. Si e shihni edhe që edhe ky element shumë njerëzor dhe shumë i rëndësishëm, zëvën në letrën që Zoti Blinken i dërgon Kryeministrit të Kosovës, dhe jam i bindur këtë mesazh do t'ja japin edhe Presidentit Vučić. Gjithë e dim që të pagjeturit, të zhdukurit, janë një ndër plagët më të rënda me të cilat Kosova jeton edhe sot e kësaj dite, pothuajse 23 vite pas luftës, dhe kjo plagë është shumë e madhe për Kosovën. E dim që Serbia pretendon se ka të zhdukur edhe nga pala tjetër, po edhe nëse është e vërtet një gjë e tillë, shifrat janë pakrasimisht të ndryshme. Më thonë Kosova e ka pësu shumë për shkak se një pjesë shumë e madhe atyre që ne i konsiderojmë sot të pagjetur ose të zhdukur, janë dërguar në Serbi në mënyrë të organizuar nga forcat policore edhe ushtarake serbe. Gjakova e ka numrin më të madh të viktimave civile në Kosovë, prej gjitha komunave, po edhe numrin më të madh të pagjeturve, dhe ne jetojmë me këtë situatë për një kohë tepër të gjatë tani, po i afrohemi një çerek shekulli, dhe këtë letër të sekretarit prapë në këtë pikë, unë e shoh si kërkesë për impenjim për shkak se me siguri ka elemente të cilat ne nuk mund t'i dim, por unë po besoj që ka presion edhe ndaj palës serbe që të nisim me të japim zgjidhje kësaj çështje, që është me të vërtetë tepër e rëndë, është e rëndë fillimisht për familjet e viktimave, pjesa kryesore, por mos harroni që kur emocionalisht ngarkohet një popull i tonë, atyre edhe gjitha proceset tjera të vendimarrjes janë më të komplikuara dhe më të zërshme. Po, Zoti Gjini, e përmendët pak më herët, por unë doja opinionin tuaj të drejtë për drejtë përsa i përket një elementi që duket sikur çalon në Kosovë. Kohezioni politik, kohezioni partiak,
për negociata ka qenë thuajse i pamundur gjatë gjithë 10 viteve të fundit. Dhe ai që ka qenë kryeministër ka patur ekskluzivitetin e vendimmarrjes. Duke qenë se ju e përmendët qoftë edhe kuadrin geopolitik, geostrategjik, raportet mes Shteteve të Bashkuara, Rusisë, Bashkimit Evropian, pra të gjithë aktorëve, duke qenë se po afrohet ky momentum i ri, a nuk do të ishte më e drejtë që përveç qeverisë një platformë dhe një dakordsi kombëtare të ishte e pranishme në Kosovë gjatë këtij viti, duke qenë se kemi hyrë në një vit ndoshta përcaktues për sa i përket zgjidhjes përfundimtare të mosmarrveshjeve mes Kosovës dhe Serbisë. Nga ajo që kemi po dje, gjitha forcat politike parlamentare shqiptare, duke përfshi edhe aleancën, e kanë treguar një konstruktivitet për lakmi, për procesin në cilin gjendet dhe po hynë edhe në proces dhe mati intensifikum Kosova. Unë po besoj që gjithë e kanë kjo që marveshjet, arritjet e këtyre marveshje dhe rrethana cilat do të gjendemi, janë të rëndësishme për gjithë Kosovën, nuk janë të rëndësishme vetëm për qeverinë, mirë por ne e thamë, që edhe në bazë të kushtetutës Kosovës, edhe në bazë të rrethanave politike dhe të peshës politike, i takon qeverisë që t'i merë hapat kryesor, detyrimisht që mund të ndodhë, duhet kuptohet që mund të ndodhë që do të duhet një konsenzus më i gjerë në parlament në muajt e ardhshëm, edhe gjithkur duhet ta ketë parasysh këtë pjesë, unë nuk po du me folë më shumë për këtë çështje, por po besuri bie qeverisë, ndërsa partit tjera politike e kanë dhënë një mesazh tepër konstruktiv dhe të qartë. Dje e të njëjtën e ka dhënë edhe kryetari Haradinaj pas takimit. Megjithatë, zoti Gjini, duket sikur është një qasje pak skeptike kjo e juaja për sa i përket krijimit të një kohezioni të brendshëm politik. Sigurisht që i takon qeverisë, sigurisht që i takon kryeministrit, por siç e përmendët disa herë edhe vetë, kjo nuk është çështje që i takon një partie apo sistemit partiak. Kjo i takon të gjithë Kosovës, madje të gjithë kombit shqiptar. Mendimi im personal është që kishtë me qene detyrushme nëse do të ketë një informim të regullt, një koordinim të regullt, një pjesmarje të regullt në procese, por nuk në takon neve që ta kërkojmë një gjithë të tilë, neve në takon që të tregojmë seriozitet dhe konstruktivitet në këtë proces. Proceset tjera ne duhet të shohim me kujdes, aleanca refuzon me qenë vetëm vëzhgus në proceset cilat janë te për të rëndësishme për të ardhme në vendit, e kemi refuzu një gjithë tilë në vazhdimësi, mirë po dhe njëherë, pjesë kryesore të vendimarjes bijin bi qeverin, edhe propozimet e ndryshme, edhe modalitetet e ndryshme të bashkëpunimit, bijin bi qeverin që të del me platformë, e ajo platformë duhet të ketë edhe elementin se si do të përfshihet kuvendi, si i tillë, ose edhe forcat politike në të ardhmen. Pra, me sa po kuptoj, pozicioni dhe qëndrimi zyrtar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës është monitorues dhe kontribues ndaj platformave që mund të, dhe duhet të shpallen nga kryeministri Kurti dhe vetvendosja në seancat e ardhshme të parlamentit kur diskutohet për ecurinë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Patjetër, Aleanca nuk do të jetë vetëm vëzhgues, për shkak se ne e bartim një pjesë të përgjegjësisë elektorale, po edhe një përgjegjësi njerëzore, patriotike, dhe askush në aleancë nuk synon që të jetë vetëm vëzhgues, por këto procese duhet të shohim të gjithë bashkarisht me kujdes. Zoti Gjini, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe për opinionet që ndatë me shikusit e Euronews Albania. Ju falenderoj. Shumë falenderit për ju, Franco. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim.